Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Zarfi i zi në fermë, pas debatit me Mozën përjashtohet Iliri. Në orët e fundit brenda në fermë ka plasur një debat mjaft i ashpër mes dy banorëve, Ilir Shaqirit dhe Mimoza Hametit. Këta dy konkurrentë hera herës janë dukur sikur kanë pasur një miqësi dhe kanë shkuar me njëri-tjetrin, por ditën e sotme një batutë që Moza e ka bërë si shumë batuta të sajat, ka kaluar kufirin e Ilirit dhe e ka nxjerrë atë totalisht nga vetja. Të dy kanë qenë në pishinë dhe ka qenë Moza që ka hedhur një batutë duke e simbolizuar Ilirin me Sorginin si pjesëtar të komunitetit LGBT. Iliri këtë nuk e ka pritur aspak mirë dhe i është drejtuar Moza Ahmetit me fjalë denigruese dhe ofenduese. Masat e marra nga produksioni pritet të vijnë në orën në vijim.